Budalliqet i thua ti dhe po pastaj bie në kontradikt me fjalët tua. Po, bie, po pse s'më lejon ta mbaroj? Po Pse s'më lejon? Po se s'ke kapacitet. Nuk dua të të dëgjoj. E kupton, e ke thënë vetë me gojën tënde, unë harroj çfarë flas. Jo, Po ta jo, jo, kujtoj, jo, dele, aspak. ti ke thënë në orën 1 kur u zgjove nga gjumi. Gjithë ishim zgjuar në orën 9, u zgjove në orën 1 e gjysmë 2. I rrase një të zonë pse e pe këtë me Kristin këtu, po bëj nga ato dramat e tua, që janë dështim, dhe ta kam thënë një E dështim me dy kupton, sy me dy e këmbë. kupton. Dhe pastaj the Lorna E ti di je se dele ç'është- rude e dhe di ti se se linje ç'është, dele. Selin, po ta Ishim lë këtu, sin, a ishe këtu, vazhdo Mateo, fol, a ishe po këtu. ta lë Në sin, mëngjes. merre mu me Këtu ishe ishte budalliqet e Lorna tua. që tha kjo është dele rude dhe kjo është dele normale. Po ti A dele ishe këtu? rude je, mos se ti nuk je Po vetja pse, po këtu. pse thu pra që të thash Ti dele de- se jo, jo, mbajte. pse na fute O, ke delet? Jo, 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 kontradiktor, o, kontradiktor. Ja, e Jo, shikon? jo, o, Atë, se Kesi, veç i drejtohesh mirëmëngjes, o Gretës. këndes, Ti zgjo. E kupton mirëmëngjes o Zgjo, këndes? E mirëmëngjes, kuptove? o këndes, E zgjo, shef që u se lidh akoma gjithë në orën tema, 1 në u gjumë. U lidh tema me Stelinën që the bëre dramat me Jo, Stelinën jo, këtu s'ka lidhje brenda. fare, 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 E, fare. Unë u futa dhe thash, unë dëgjova Florin, dola. Kam ndërhy Stelina? Ju ndërhyva, Po, ishte dhe s'ndërhyn Eriku dot, mos e këtu. s'le unë njeri hapësirë të Pastaj, ndërhyj ajo ashtu. kur isha unë me Lorën në dhomë, po pastroja qimet e tapetit tim. S'ka lidhje fare, the që je kontradiktor, nuk di Jo, çfarë s'jam flet. kontradiktor Nuk të bën fare, sens mo. gjëja jote. Thjesht, po, Flet ti në do- ajër, unë flas flet, në ajër. ulëret, përsërit të njëjtën Po, fjalë dhe të duket ore, vjen sikur je, po, ku di unë, sus- ke kapacitet shumë të madh. Kam më shumë se ty kam mirë, a Me, më kupton? shumë se unë, Po kam më shumë se ty kapacitet. Për zotin. Problemi është se hajde, qa hajde unë të pyesin njerëzit, shfaq, sa larg unë të je? shfaq- këtë Vite pyesësh, dritë. Pse duhet pyes Çdo njerëzit? njeri, Po pse je- duhet i sepse pyes? duhet përballesh Se me ti veten do, tënde. E di kush problemi është? Problemi Ti jot është që kërkon duhet një përballesh me mbështetje, e ke veten gjetë ke tënde. njëri tash Kështu dhe të si je duket tani, kështu shumë si e je tani, zhvilluar. ktheu kështu dhe A shiko kupton, veten ore, po pasqyrë, shoh fol me mos se sa u veten, zgjova sepse nga të ndihmon të gjumi, rritesh. Sa u zgjova nga Okej, si je gjumi merre me kontradiktor. budalliqet e tua. Jo, Ti ua, kur të them një unë je s'isha një fare, dele unë erdha rude, më ëngër kur të mëngjes, them more. je një dele rude je sepse O ti si je Flori, vetja o jote Flori, këtu. Lëre ma më konfirmo Florin. pak në mëngjes kur po fliste ky me Stelinën, nga jashtë, po rrinte me Ora, unë e Kristin. A shikoj ka këtu ndërhyrë nga që po jashtë, jepje nuk njoh mendjen njeri. se kështu Përveç thuhet asaj s'njoh njeri këtu nga jashtë. Në mëngjes. Dhe unë të shikoj Ishte ty që të Eriku, shkosh nga Selina, mbrapa si mbas Princi, interesit se dele të rude je. Po flisnim Është pse shumë e rri thjeshtë, Selina me Kristi, Kesin. pse si them dele A rude? ndërhyva unë? Pse si Jo, them me qa o pasë valla? një. I shkojnë O, të tjerë djali. nga mbrapa. Këtë duket Çon nga